Ka çuna, po vllai, ka çuna sa dush tu që Abi e respektojnë. Për ato të mira që ka bërë. Unë e kam një pse dënimin kryeministër. Që nuk e nuk e di respektin. Unë e kam një pse dënimin ol. Hiqe Abi, hiqe, hiqe të gjithë. Ja kam një pse dënimin kryeministrin e bole trapezit, të dalë një tjetër të kontribuoje, të gjuj gifte, të respektoje njerëz, të ndihmoje familjes Asemi, direkt automatikisht e bëj Semin drejtor ata kryeministër. Dalin një, të zë vendin njarë. Direkt unë e ul Semin nga detyra, bëj deputet, nga një tjetër kryeministër. Po jo pra, nuk ka. Edhe bile bile e kanë largu, e kanë largu shumë nga këto gjona, e kanë largu shumë. E Semit, jam të hecë me makinën, mjek, kjo të fol italisht, mos e më intereso me në gjuhë, bëm kryes me komentet, që shikoj nana, shikoj një familje, që i shkrujnë gjagjëse me batase me gjana se i ka një mu, ose ato shofin që ka një mu, dikan thojnë i për në një morë ne, po njerëzit e kanë largu se në ky me gjak më duket se puno, se s'puno me ujë, me ne t'ju shoh familja e kanë largu. Dhe po ta them, ti që po thu po Aleksi s'ka një mua, Aleksi është dashamir në shtëpi time, është shok me djem të Agjësmi, ka një burg me djem të Agjësmi, e ka respektin tim. Nuk ka nevojë me fol për Aleksin kur jam të fol për dika tjetër. Kur të vjerë punë për ke Aleksi, ja tham gjërat e mira në Aleksit. Ja tham në Olsit, çka ka mund të mira, çka mendoj unë. Dhe ky me gjak puno shoku. Ky me gjak puno. Të është mi shoh nonën Zot na fal mos më merrni për keq, por një gabeli në ajër rëp të shtëpisë gjumë gur ta the kokën. Se rëpa. A të ngju. Ane nuk ka faj. Kështu që respektin e për gjithë ato që mendojnë që unë jam lepirs, po unë s'jam lepirs, unë jam prej Gurbini, i kam koshet të mdhoja dhe kush doje me ma thonë e gjon bëj rum me lokacion hapt jam. Për të mirë ju pres me dur hapt, për të keq ju pres me dur E dikush e thot këtë dhe kush e ka nxjerr këtë. Ata që me vërtet kanë qenë lëpirsat e Samit, a kupton? Ata e kanë nxjerr këtë fjalë, vëlla. Se s'ka dalë kjo fjalë shumë nga zero, ke parasysh? Ju ka dhënë ky, i ka një, i ka hap. Gjej sekond. Edhe tani, kur ta fus dorën, o kur ta fus dorën në xhep e ti japi 20000 lekë, se kaq e kam mundësinë unë tash për momentin, se 40 që kam. Japi 20000 lekë një shoku, ta dish se e di vetëm unë e shoku im. Unë, kur japi 20000 lekë. Qa ma japa i shoku mu. A mo që 20000 lekë shkur nuk ja hapaj. Mirë, brezër. Ja rri robi lule. Po mirë, brezër, unë njoh këtu të paktën 10-15 veta që Abu ja u ka dhonë, i ka nimu dhe këta ju ka thonë ngeli këtu ke ne, këta kanë dalë e kanë folë, vëlla. Një 15-20 mi ka dhonë veç mu. A kupto? Një 10 kesh, një 15. Kanë dalë e kanë bo vetë 10 objekt bisedës, se ka përmend kjo si ka folë si laf. Tani vëlla, ata të respektojnë në privatësi, ma në privatësi. Kur je këtu, është këtu live, e din gjithë, s'ka çam çef. Po në privatësi, ka thonë ngeli këtu mos nesh. Shnet. Mirë. Fol si kam të fol një fjalë, kam të dhënë kryeministrit edhe ti për momentin në sytë e mi ti je si tip drejtor i madh. Anë ty kam bën drejtor, pa kryeministri, ja ky na ka gjatë në. Kam vazhduar, o sa, më disa më kanë vazhduar më shkruaj në për ty. Do të bëj pyetje ty ol se nuk do të fol më ty dhe këtë publikut janë të më ndjek mua 455 sa janë ne. Këtë dhe kemi për filluar me komente. Të dalë një që kur i ka gjyt Semi giftën nuk i ka thonë tryt zoti o bablok. Ose o ta angsha zemës i ka bërë një. Nga gjithë personazhet e TikTokut thot një që se ka thonë këtë fjalë, atëherë unë jam lepirs. Hajde, ty ta bën e pyetën parit. Kur ka gjyt Semi, ka bërë 1 milion e 300 e 400. Ajo që unë abu Ose unë sa më vjen Përgjigje po se jo, a është e vërtet që them unë apo jo? 1.000.000% e vërtet, po mua abu sa më vjen. Unë kam thonë e zvizë, unë kam thonë i pari. Unë kam thonë, ty zoti e bablok, se më ka gjyt lek. E në më ka gjyt adrenalin loje. Në po se llogaritë si e të fitu lek është adrenalin loje. Ha, këtë të thonë po gjithë e kanë po. Atëherë pse shën ka lepirs X personi X e X? Po, e, ka shku Semi, i ka gjyt një plake, se e ka pa lajmi i ka lëmos mun. A lepirs ajo? Pa jo s'di gjë kush a Semi. A Semi s'di gjë për ka është ajo. Bë, shimat e monde, tani të zanë mu me ma bet, mos filloj me video, unë e dini ju. O vlla, i kum gjujt dhe TikTok e personi që e kum pa me çiftili tu knu live. As që e kom njoft për herë të parë, kështu ja bo me gisht të kqyr live-et, i shkon një me qyteli të knu ja kom gjujt dhe TikToka dhe s'kam maru dhe TikToka në një komik. U ktheva apet me kqyr çfarë këngë të knu, krejt i shkryqin që lëpir sistemi, që lëpir sistemi, që lëpir sistemi, këngëtari. Me që ishe, o Sem, o Sem, a ishte me çifteli me gitare? Jo, me çifteli, me çifteli. Ta mbledh me unë çifteli nesër. Tam, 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 tam. Nesër në në hapë punë. O shok je në rregull ti, je në rregull. Ti o shok je në rregull ti me lek tuja ke lujt, ke lujt një Shqipëri dhenit. Disa lek i ke shlu me në metal karin me pa, disa lek i ke hell aty ku duhen, e që ato si ke hell aty ku duhen ta bon zoti Allah, je në rregull, jo mu, jo më thafshin lepirs, që të duhen, të më thojnë, për mu je burri mirë, ke bon gjëna të mira, ke një mu familje, ke ngrejnë rob kam, ke paguj lek për operime, ke bon shtëpia, ke myll gafande. Je në rregull. Po kena Mos më shumë bo prezent, kari të familjeti. Unë nuk Po, jetoj, leqen. unë nuk jetoj, e në gjej se kënë si jam në evrar burr. Unë nuk jetoj, Jepi gaz. unë nuk jetoj për llafet e miletit. Kush do që ka punë me mu, unë jam Ervis Shafloshi, rrim laqke lagje numër 5, jam djali Bram Shafloshi, tak në makinës, tarin pidh, dur në cica, XL. E kam tak në makinës. Kush të doj, me grupe, prej ka do që të ketë origjinën, këtë do që të ketë kushën, këtë do që të ketë mas vete, kush do e vjeta mo e spythën, dash për burrni, dash për djalë të mirë, dash për kam tokë, dash për transparent, dash për i thjesht, e dash për trimëri. Kush do e vjeta provoj. Hajdi për mos i leni, leni llafët në për TikTok. Hajdi pra. Apo që me le telefonin ke pallati kulturës më leq, e në hajdi si t'ju presët, apo dal me ato sallë vetëm tek pull. Kush doj? Asnjë nuk vjen, ti njoh mirë. Asnjë nuk vjen. E, figur, nuk ka rëndësi dhe vlera shumë leku sa është gjesti që dikush e bën. Gjesti më s'ka pagujt. Zvicër ti shita. Nëse ti arrin me kuptu që një person me të vërtet ka nevoj për atë 100 lekshin ton edhe ti i ki në xhep e nuk ja jep, atëherë ti s'je kërkush e vëlla. Jo që e bën për mendje të madhe që është tri dorën dikujna. Dhe ata që kanë me nimu tjetrin, ata se bëjnë për mendje të madhe as për famë. Po vllai, po kena qenë prezent vetë më shumë herë që ke ardhë edhe i ke mbyll zonat. Tani me ta mohu është turpi më i madh. Mram ta kam qyr se lam, o dorë vishe ta zemën, se të kam o dorë, e mirë. Mram, mram ta kam qyr se lam, o them, po ke fajin e ti, po hajt mirë, nisën. Ka qenë, po. Nuk jam trim TikToku, jo. Nuk jam trim TikToku. Ka hy vonë aktiv mram Semi, s'ka qenë natural ku kena qenë. Nese, do ma qa mrapa kur të futesh me Semi, ma qa ty se më kanë humbur numrat, po nuk ka faj Semi. Për shetë gjonë si të kam thonë mram, unë nuk ka faj. Po s'ka faj, edhe se jena diskutu. Sa ta ha zemën në dora, je ka Shqipëria. Mram kam qenë pak i angazhuar me do njerëz se kemi dasëm edhe në ditë nuk ka do të më shku një porosi do të pana. Vesh dasma pash. Këta dasëm shqiptaria, njerëz të mirë, pozitiva të burë. Kanë me më dalë me më shajt edhe pse i porosita të panat. Ja, no, no. Burë huj ti i ra të panit, të nëru dasme, në këta kam të ba meme, ja kjo lepirësi. Po është problem se tre tupanxhi kem të angazhum. E bojmë zhurën shumë e ndoshta s'mundet video jote mu një mirë. Ali. Hajde rrina pak. Zot në ryj mend të kresë, është, zot në ryj mend të kresë, këtë gangstera, këtë trima, vras, pesë, dhes, dhe, pësha vras pesër, mu, e, më thojnë mu janë 70 kile, po unë 70 kile, s'keni shansë me m'dalë para, po me shani 100, unë mi kamë në s'keni shansë me m'dalë para, po kush me m'dalë para, kushër, kushër? Ore, me semin, edhe ato kushurit e vet, edhe njerëz të vet kanë frikë tani me bë foto se i thënë lëpirs. I ka. Ka zonë halli dhe njerëz të vetë tani. Vesh derës, e të shtëpisë foto me helikopter kam për bë me ta. E këma shkallat, mos shaj të më. E në gjëni pak o qune i herë, i herë ngushëllime Klevisit dhe Mikelit që kishte desh dek ajo gjyshe e vjetër se sa do Po, po do bre. të shon pjesë e TikTokut. Edhe Zotin parajz, inshallah. edhe I ka nejt fort asaj, asaj plake. rënë e I ka nejt fort afër. Po, për zotin, me mirë e keq i ka nejt afër, a e vërtet. A, qasi, qasi, qasi djem s'kum pa hala i herë. Qasi djem as nënë zvetë si Rinovic që i ka nejt edhe gjyshës. Atë po thosha, atë po Në unë kam thosha, gjyshe, me thonë deri në unë kam gjyshe, po. Hajtë s'ka gjë, gjyshe ime nuk di mu mami të ka vish Facebook, lu kështu, lu në ludo. Pas merem, nuk është, nuk e qes po. Po mirë, më se ata kanë qenë vetëm tek E më mirë, po po them që në unë kam gjyshe, këtë kanë gjyshe, po që na shketa. Por zotëm ka, e, ma ka lanë një fiksim se sa herë i kon ly poker, au ly poker, ly murlan, ose tavëll me qune, se tash të ly grëbrond, janë një thamun, i kam një qiva teme, e ma me të ka pas lanë në video. Ka qenë pozitive, kam bërë. Po a që na shketa, me s'leruar. Pa, hajtë se 91 vjeç ka shpëtu vet, kanë shpëtu dhe ata djem, paktën. Inshallah ju pas lunë jetë gjatë të rive. Jeta është e bukur, e quna! Hajde la që janë trafin e lojën në se. Unë po në përgjithësi, në përgjithësi, unë në përgjithësi ose në përgjithësi, unë për shembull jam i drejtë. Më thet zoti Qafin jam sa ke drejtë, në shumë vende se unë kam bërë në burg në Itali 2 vjet e sa, kam bërë 1 vjet në Gjermani, 1 vit. Unë jam i drejtë e burg. Unë s'hy kurrë me qëllimin me u sha. Unë s'hy me qëllim hap TikTok, unë do shaj. Po vinë nga shumë komente, kurse më kanë mësuar se nxehem. Kush e vjen një të Lacian, Lacian, une prej një gjaje trishtona shumë. Po, do rri që këtu, të kam. E, ka shumë mashkuj, Tjetër, tha le pjesë e semit. Po? ka shumë mashkuj shqiptar, ka shumë mashkuj shqiptar që janë me të vërtet të pa moralt edhe të pa shpirt. Me t'i tregu në ty mesazhet private, me t'i tregu mesazhet private, se sa nana me thëmi që kanë mbet rrugëve, më shkrujnë, që s'kan as qira me pagu, ajo është trishtim, vëlla. Trishtim. Si mundet me ndodhë që një mashkull krijon familje, bën 2-3 fëmijë edhe i len rrugëve gruan edhe fëmijën, vëlla. Këtë unë s'muj me kuptu, unë s'di çfarë kafshë mashkull mundesh me kanë, me kriju familje, edhe nëse ndash, vëlla, ti duhesh me pas obligime ndaj atyre fëmijëve. Po s'bëhet fjalë se ti ndoshta nuk mund të shkosh me gruan, vëlla, nuk mund të shkojnë për, nuk përputhen gjonat, po ti fëmijën e ke gjak, vëlla, deri në fund duhet me qenë. Nuk e di, vëlla. Këto janë gjanat që mu ma shumë ti, do me thonë, ma bojnë trupin mishin kokës, se thojnë. Jo këto budallashet e këtyre 3-4 psikopatëve që i fusin ato kasetat e njëjta 24 orë dhe vish japin. Mileti, janë të shku me i bon fëmijët me klonimër, veç me pasin fëmijë, këto i lenë në rrugë. Hajde do fusim i heri patriotonin një pak se. Na e pas ka qu live-in Slim, si janë djali mirë. Patriotonin një pak se. O Slims, A kena Bravo, kuptu. si jeni? ku je o Slims? Tjera bët, si je mërë? Që, çka ki punë? E mirë, buri fort. Po, pështym. Se jam pak makinë, e kam zhurmë. O haver, si të kam mërë? Po Slim, ç'a do bëj, buri Ku fort. je për bu, se ke hop kretë kur? Për zotin ja këtu. Po pjesë asë se po, si shkoj? A, virus. Jo, nuk kam shanë sot live-un, kam pasu këtë garazhin se e hap nesër. A se bon ata? Jo, sonë nuk kam shanë, i pa të thonë nënë, po kam marrë punë me garazhin. Ke garazhin pra të thash si shkoj, a hape, a që bon? Po, nesër, 4 mas ditës e hap. Se ishëm ka dy të ira. Mirë jeta, veç ta prift zoti mo jeta. Mu më kam vra kamën, s'më hyp mo. E mora gjetë, e mora gjetë. Hyt zoti. O bac, ha, kush ka mërzit o bac? Jo ku gjë ishim të fol, ishim të fol gjana që po shohim që po ndodhin me familjet braktisura nëpër rrugë të shteteve europiane. S'kuptova si the? Me gra e fëmijë që janë braktis nga burra shqiptar nëpër shtetet evropiane. E kishim atë bisedë. Ah. Se bi për ka ke fjalën të se si isha se tash ta hyna si isha për njerëzit për jo, isha të shkojnë përgjegjësi sa mesazhe ndike marr unë. Po të pyeta kush ka ra n'qafë, tash kush ka ngacmu, kush ka Ja, më po kush, kush, kush ka me na ra n'qafë, o vëlla, na i kqyrim hallet tonë, punë tonë. Po, se mos mos qof mërzi për çat punë. Jo, jo, u kryaj ma vetë. Po shne ka krahina tona e herë, tani se ani, ani ka, ka jugu sun hym, po shne ka krahina tona mos tani e për ku kanë. Me ardhë kur tu, për, e... për jug jam unë më i famshëm, vëllai. E vjet... E? Po se njofin shpinë e shafloshit të jo, vetëm e vrasin për ditë. Tha jam më i famshëm jug e sa më. E njofin, e mirë, ha. E njofin, e njofin, po s'kan fillu mas me e njofin. Për për mbe, për mbe, për veri, për zotin më më i famshmi herë ka TikToku, po, mbrapa si shpi, ja u tham unë ku doli për zotin. E si dol. Se kemi Po s'kem. Kur ti jesh në shpinë e çon live-in se të vjen zhurma makinës e brezër. Po pra, po se s'ka 4 marmita, s'kam faj për zotin. Po mirë, hajde, për një 10 minuta. Po jesh për plak ai piloti. Jo, me thënë drejt, me thënë, me thënë drejtën hyna me marr pak famë, burr, bam në unë i famë, sepse e pa e pashë kishin ardhur ke garazhi jo tu marr famë, vrap të shështu, unë thash ty në unë. Ty në pak, ty në, ta ngacmoj në pak thash bacën semen e, se me haverën e kam atje, si shkojmë në Barcelonë ti, e kam rahat ta. E, hajde, hajde Slim, kur ti jesh në shpinë e çon se ke zhurmë për Zotin. Ta përshëndes se ty të Zoti familje. Okej, okej, faleminderit, so. Po, breze, hajde nesër, hajde se po futa në live nesër, kur t'jem ke garazh, se të rri veç live. Slim se sa herë të vjerë kjo veç makinë e ketë, të hec në nuk as asnjë herë i qetë. E nëse ishe të thonë ti e sem është e vërtet, ke sa të dush ashtu. Përveç Zotit, përveç Zotit figurë, simbas mendimit tim, nëse dikush ka dëshirë të tregojë trimëri para tjerëve, trimëria më e madhe është kur ja shtrin dorën dikujt dhe e hek prej rrugës madhe. Normal. Nuk o trimni, trimni me vra me fjalë, vlla. O maloke, ngjoj sekond se këta Trimni është me ja shtri dorën dikujt në sot. Ose më fali sekond se ka shkryt njëna këtu nuk jam dakord. Gjë, po është e vërtetë që ka dhe femra që kanë braktis fëmijët, është e vërtetë që femra ka bë gabim, por shumicën e rasteve në Shqipëri, në tanë Shqipëninë, asnjëherë nuk i thuhet burrit pijanec, asnjëherë s'i thonë burrit drogaxhi apo i dhunshëm apo apo kurvar, gjithmonë i ngel faj femrës. Është e vërtetë kjo, por shumicën e rasteve burrat janë ato që i braktisin fëmijët. Ore leje gruan. Okej, përgjigju fëmijëve, i pal atlete, i pal rroba, i pal libra për shkollë. Kam pa në unë raste sa dush shumë, s'kam pas takat mi përballu, kam thonë s'kam mundësi me t'i marrë se kaq mundësia ime është me 4-5 shok, me 10 shok mi. Jam e martuar, shyqyr si e martuar. Kështu që e marr me mend se sa mesazhe mund të shkojnë Semit për ndihmë. Po na sh... po vllai, po si imagjino na shkruajnë ne pa fund se na shohin që rri me Semin, llogarit se ç'a i bëhet Semit në çat. Nuk kam fëmijë në TikTok, kur t'i kem do rri me to. O vllai, ne po flitshim këtu në, në se kush ka faj në marrëdhënie burri dhe gruaja, se ato janë gjëra private, ndahesh, nuk të shkon muhabeti, s'ka asgjë gjë, se s'është as i pari as i fundit që ndahen. Muhabeti është, Semi po thote, që nuk lehen fëmijët pa i përgjegjësi, domethënë. Pa ju nejt, o vlla, se ti mund ndahesh me gruan, po e ke fëmijët aty, shok, duhet me ju nejt gati, e kupton? Duhet me i çu, me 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 ja siguru i gjo. Aty ishim ne o James. Aty ishim ne Po James. themi se u ndave ti me gruan, se ndahesh, o shok, s'ka ndonjë gjë. Bo ti gabim, bo gruaja gabim, nuk ju përputhen karakteret, këto janë gjëra të tjera, nuk po flasim për këto se s'jena po flasim për që mos e le fëmijën në rrugë, po po thotë, o shok. Se gruaja çfarë do bëj? Jo, okay. Gruaja po që tek pull o shok, po që tek pull, o do rri me fëmijët, o do dali të punoj, ose do shofi të bëj gabime pastaj, kupton? Kurse po ju përgjigje, ti rrit fëmijët si duhet, a ke parasysh se janë fëmijët e tu në fund fare, a kupton? Mi, o, çuna, jeni 375 veta, nesër bujrum kush doje me ardh ke garazhi. Po po lej orar ti o shok, se jo gjithë apo gjithë Lon video shok më 4. Në orën 4. Pa ke bën ai menzë në gjë, çfarë do bësh? aty? Menze me pi birrë dhe se shkët të pshorë. Po kikirika kështu gjona shka? Kikirika, e, patatina les, fish të thatë, Po fish të torta. thatë, ha? Po torta në fund. Po s'kam të lidhin e që tortër. Po vej tortë me të... Po çuna se vinë aty duhen droge, birra, që tortër. 200 gram bar, 50 gram Po mall. ja, unë vetë nuk i pishe, do ka desh zoti, as alkohol, se kam le prej nane, nuk kam shku deshëm shtëpi, as kam shku Për në misht e shok, për misht, për misht. Albani, Albani tha, do t'ja çoj do fishekzjarr me patllakët do të shkoj. Po ja, është se nuk ka nevojë për patllaka aty, se këto në fistim kanë patllaka në gratë. Jo më, tha mos po kalon në në i pata ne e gjumë tokë. Pa si e thamë dhe a ke pa me mirë, që piu, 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 bant ajo gjë këtë opet me... Ishte vujë gjo, ishte më ta pa, ishte live në semi me ta ba, bante, bante i mikrofon, ke, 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 gjë të një rosa, dhe gjithë, damë në atë, është me vete. Nese, nese, nese. Mirë është, mirë, mirë. Për shembull, Se kur është trimni me vra, vlla, trimni është me, me, me Nuk kem të jetu. bëne gjatë madhe, nuk kem të bëne gjatë madhe, po për shembull kur ke njerëz që duhen të mbështesin, të rrinë afër, me i fjalë të mirë, të duket sikur ke për të bën namin, e di? Se tash unë me thonë drejtën jashtë shtetit, se më shkoj më prej kamës, se për zotin me bo me të paktën patin një vit e kam për me mos mu hell kun, do me thonë një vit e kam mos me hell. A gjë që thot timi ditit, o abu. Mori patat e shtëpisë thotë dhe boni sikur ishte vra Albani. Po, po, edhe, edhe unë e kom thënë njëjtin gjë, me pata shtëpie ka dalë, mi ka qutur fotografi. Qa ngjyra ti spesa, Sem? Ura? X5 qa ngjyra, se më tha Fabio Lolja, tha ka, kishte Semi X5. Për 5-4 i kam, s'di cilën e ka pa të bardhën e ka pa. Po, s'di që unë e kishte një si time, më tha. Po, po, të bardhë si të tina, kam edhe tri tjera. Makina për punë, Po ç'a i përdor ato? Sa për për punë. punë. Esim po duhet për anë to. Me lëviz, me shku te në aeroport me marrë në ikon, me ik. Tri, tri, i nisin çunat, një e nisi unë. Unë kurrë nuk, nuk kom hec me shofer ose me dikon tjetër në makinë. Unë kom hec çdo herë në makinë vetën. Po, si, Rujo se më tani, duhet me marrë i shofer dhe të rrepa t'i garda. Jo, për besë se unë nuk e, unë e nisi makinën shumë shpejt, e nuk e, nuk e ni veten lirshëm me nis makinën nëse kam dikon tjetër në makinë. Do me thonë, Njerëz Ne- tjerë ke ikën hall se, makina tjera. ke hall se të zënë venin, a? Makinën personale që unë e shfrytëzoj kur s'o shtyp njeri në tri ul në tri ulëset mrapa dhe përpara. Sa kilometra i ke bo asaj makinës, ose? Këtë të fundit që e kom marrë i kom diku një 2700 km tani. Ja, thesa. Që shkesh? A, 2700 km, po unë 2700 rrezik i kam bërë për një javë kështë të u sjell për laqër, po ti e pasi me zero. Po i ndroj, Lacian, se mu i hekin shpenzimet firmës, mu s'më kushton asë makina. Tash kam porosit një tjetër V6, VR6, që është blend 188.000 euro. Po e thë, sa me tha. Për shemë që lloj makine mund të më shkoje mua, Sem? Ty, a? Ha. I lanë festivu. Po në një si e Fabio Lalës, po s'dia mund është me hypë, se është e naltë i fije. Po jam një, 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 Kur nësë hyn një Fabio gjatër. Lala, kur hyn Fabio Lala, Laçani se ka problem. Fabio Lala rritë me palë shkallë të vogla me vete. O, ver, me pa Fabian kur e nisat makinë, ti thuash të ecë makina vetën, se nuk shifet Fabio. Po më e thjesht edhe prek gazin. ër. Ja, është është me kështu opcionin automatik. E prek i pullë dhe ecë makina vetë. Po me këshyrë pas këshyrë mrapa, thua të arë makina vetë. Se nuk shifet Fabio. Mra, mra. Fabio. Hajde më Ervin Ramshi, hajde këtu, hajde këtu nga tuna. O, mos ma hekni Ervinin, o njerëz. Kush e hek Ervinin këtu prej? Kush është Ervini? E ka heq Pinjolli, o Pinjolli. Pinjoll, këthana Ervinin se është një qënë që e kena shëruve. E kena shok Ervini, nuk ba. Si u bë ai Ervini, a Ervini, mi? futu këtu. As ka qu diçka Lacian e dashti me na tregu. Po. Se kanë menu si kur pa leqa, mos është Ervini është Joni, më Laçan. Më Laçan, më Pinjoll. Si ta Ani heq? unë kam me ta bë kamin në përimi 20.000 euro më shko Sem. O Lordi Qellit, je i madh fare, po mirë vlla, ata që s'shajnë mos i hiqni po vlla. Këtu ke unë albume fiksime këto të live tim, kush shkru dy herë të njëjtën fali, fjali e heqin direkt është shumë. Mirë jo Benner. Mirë mrama. A, a e liru, O Ervin, shkruj diçka Ervin. po Ervin, a, a e liru të Ervinin, vlla. Preu. Po Sem, Ha. Ja. unë kam thonë se kam është bëj bosëm laqe i video me për thonë kam vitin që kam po, kështu. po ma Ervin, është hajde bërë që- pra qatë live. Pruna unë. Ma dhe bra zar këtu. Pse s'pasa më këtu ty Ervin? Ku jo, quni mirë. Kaloni si jeni? Ti të kam o zemra vllai. Ervin, çfarë do bë? Si e vëlla, si e kaloni si? Mirë ti. Orë, Leqan. Tjeta si. Mirë vëlla. mirë. Si kaluat ju? Allah shta më të mi, rëp të shpisë janë të ladhë më të rëtër të mi, bë, sa të ladhë, sa të sa të madh. Çka ishte Si, si je ti, se? Jo, po i thosha orë që të kam çuar diçka, po ta kam çuar aty sejm atë video në WhatsApp, të tregoj Ku ma ke çu muti? në TikTok. Ah, Ke Olc Nazari. Po, Çfarë do po të hec vet ti? jo, ore. Qa bo më legjenda ashtu? Tani se ka bo me, me hekër. Shqyrë, E, shkop. E pa pa. Mirë nga se, si për parë. Po, bro. Mirë. Dhe më Ervin të rritë zotin më. Qite më të shoh. O Ervin, po si bane ti tash? A njëjtë ose njëjtë akoma. Po, a? Po, po. E, mirë, mirë, atë ti, do, do. Shkoj edhe një herë, kam për të vajtur edhe një 20 ditë, do bëj ca terapi, di me ta. Ai në që na uan koshë ti me me atë komën tate të qame qik. E që që bua veri. Kurse pse, për kam qame kam pas hes me 250 në orën. Po, I kom dritare. Sa që di puna e Lacionit, e thej, e thej makinën, nuk e thej kamen. U thuj xhami, e e theu kamen. E, mo, sa, më kutu kujtu. E bëj makinën, vëta si gjë se gjetë. Për besë me pa di që ka pa bo makina këtina, njerëzit me mos me besu që ka pështu kush më anë. Po më rrezikshëm kanë kap si si të vitin e fundit, a sem? Po, për besë. Pash zotën ai të fol me një me marrë blloku qatë live burr. Ose unë unë u habita jo si si drogë kaq shumë. Ti the? Do me të zhblloku të gërgërë edhe një tri javë, do me thek për i listës zezë. A të jam po në unë një zez? A, të kishin futur. Na ka kap në një lista zezë, ka qenë. Ai moderatori që po na shon, të kish pa fut. Po. Armo hapo bu se ti rrezik e njef në një që ka kështu që me TikTok e bu. 100% e njef e bu. Për besë që kom shkru njonit, po s'mu ka përgjigj, alo. Po kush është si s'përgjigjet ty më shumë? Po që sigurisht do të kenë kohë se ka shumë probleme këtë fundit TikToku. Jo, më shiko, vetë kush është ai që s'përgjigjet ty. Po, po sa ti thua? Njerëz më natë gabimisht, ha. Hmm? Po bllokon sistemi njerëz më natë gabimisht. Ore po tham kanë blloku pa asnjë lloj arsye, për çka kam bën unë i shkret e burrë, s'kam qit as armë as gjë. Ka mundësi që ta të ka blloku në haker vetë, ta ka shly krejt. Po pse punon TikToku, pse punon videot? Po shefe, sistemi, sistemi i TikTokut është një robot i cili e pranon i gjallë për siguri tanën edhe TikTokut, gjanë e parë që e bën e bllokon. Pastaj shkojnë në kjerësime. Po shkurt ma beti me bon telefonatën ti nuk pyesin ato prapë të thamë. O to të të qifsha rap të qifsha mas i kështë me shajt mas orës 2 majt. Rap shemutit, qifsha rrafën. Pra ledi duhet në i bëgjo me ranë. Sto hi, thank you. Pinjollo, o Pinjoll, po arritëm me e lexu je shumë i dobët, ka hik instinkti. Muhabeti është se ne jena të folëm njëri tjetrin harre. Ti mos e le me e lexu vllai. O Sem, shkurt muhabeti mi rast telefonatën ti s'pyesin ato. Po çan, po vllai, po me robotin flet Semi, o vlla. Ja me robotin se kjo të rast telefonatën ke zyra, bo roboti thot kjo burr. Po pritet ta ingranoj me çikë, po ti s'di hiç. Ky veç i thot, e, le çon e figurës se username-in poshtë, o laç 858 si e kam unë, a ky muhabet veç këtu më shafish mu live. Po ka ra ajo adresa tani se s'kan pa live. Po s'ka ra, s'ka ra jo se 200 vete kanë heq teste, se kanë heq mo. Ka i shine, i shine i mirë 700. Bane pra mos ma le mas dore këta, vetëm te hap. Boni follow, çuna, boni follow edhe Laçanin edhe mua edhe. Da follow se u lodha, lash nam t'i thonë lodhë dhe boni follow. Më duhet adresa burr në për punë burr. Tesh telefonati fut ky, tash e shet telefoni i shkru në njonit si e dit që ka edhe me që spotën e unë kry puna. O Rivaldo, nuk është puna ke pagesa, po ja kam blloku. Po që lidhe ka pagesa, që lidhe ka pagesa, se më talon për pagesën e burr. Kosovarët janë shqiptarë, që janë kosovarët në shoh. Po ti Rivaldo, ke duhet me pagu Laciani për mi hap, se kuptova. Gjoja për më duhet me pagujt me hap live-in. Jo me të pagujt ty mërë sa më së pagujnë do të... O tigri dhe qanit, këtë fotografin që e ke qitë si zezak, Merre naj zezak e çoja motrës, naj zezak çoja motrës në shtrat, e mos shkruj këtu kosovarët nuk janë shqiptarë, oh kar. E qit aty e ka vënë edhe Deçanin aty, edhe thotë se janë kosovarët shqiptarë. Po çfarë janë më të shqipsha e kjo? Na bëjmë me sha, po, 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 na leni me ratë, se s'du me shajtë, më du me nejtë mirë. Jena tu nejt mirë, më jena tu nejt tu bo muhabet për qef, më s'jena tu ofendu njeri, më shumë. S'jena tu i ra në qafë njeri. O, Olsi, supozim se ti je menaxheri i një zyre që po se po supozim Ballkan, e menaxhon disa gjana në TikTok. Kur ti bie Semi telefonin, a ja hap? Që thuri për një sekund. Zili parë, ba pra sem bro, bani telefonatër burr. Në telefonin që ka numrin Semi e maj gjithmonë para sy. Se them mos po çohet natën për na i bie. Sot e kom pas telefon, dy telefona i kom pas shumë zanun për dy raste për dy raste që ja ka vlejt me pas telefonin zanun. Betohem që prej nesër do mira me këtë punë. Për zotën për hape për të madhin zot ta bën zoti hallall. Dhe veç këti i kam shpresë se mund ta hapësh, e di, e di se mund ta gjesh, e di që mund ta gjesh i rob të fillu me kanita, që janë ato njerëzit që besoj se ato e kanë kontaktin me TikTokun, sepse ato ti Qa ka Anita, më vëllai, se e ka kontakt, po, o e ka jo, apo se jo. ka asnjë qarkullim. Ta kuptu që janë të thonë ato për shembull janë non stop, kurse Semi ka raste që rrinë gjithë ditën pa u fut live, ka raste që Të flasim mirë se sa është data sot, vëlla, është data kena hyrë në datë 4, o apo, po ai që ke neshën datë 7, ja është i fortë ai? O apo. Ka i ka. Yes, kam ik. A është i fortë ai që ke neshën ti në datë 7? Po, shumë i fort në ashta se lë bëj lojën hiq. Pse? Kom pas ko më marrë me atë punë. Ah. E zuri gjumi, ku e zë gjumi, hapë, më shumë, a u dy orë gjumë, fle, rri 48 orë pa gjumë. A e ka la Fabio Dushkut ky për gjumë? Apo? Në apo si më shumë rri, e po. Po vlla deri në 8 mëngjesit kur të çohesh në orën 10 e ke aktiv. Adres tjetër është. O Kuksi, ta o zemën, shyqyr se gjujtë ti herë kur. Bu Ervino, në thina i gjomë Ervino. Si e bo, I shitëm sot në lekët e birrave për nesër. Në ke pas në i përmirësim. Jo, Orzi, o fare, asgjë. Dhe dhe shi fare. Mundohemi. Po qa tani marove punë me Turqi? Jo, kam shku prapa një 20 ditë. Ngelën ato para, pa i mbaru. O, Fabio Lala, si e trujtë zoti? O Daniel, ku je, patriot? Dhe mund të iki tash nga fundi i prillit, maje, nuk e di. Boft zoti mirë, pasër. Po, shumë është. Kevioli, si është Kevioli? Mirë, mirë është, mirë më shyqyr zotit, mirë. Të falë i bëni kur flisë. Të falë pas. I ka qenë një ndër të parë që më ka futur bulajë, që pranoj. Ha? Të rëtë zotit, të rëtë zotit. Aro filan festeo. Për qëra, po ta mori kapele ta mujë si mi lojë, është në mujë të dy lojë kyrë. Jo, është në Po, ver. Fomë që e më i fomë që kërish. Tu pas kanë nxehë telefoni tjetër. Sa? Pran, E kam lonë këtu. Jo, e kisha lonë këtu, erdha ula që këtu ke divani. Ku më zërë? Po, vjen vuni. Ku djetë një sy? O, brother, merru veç me dasma, vetëm dasmat janë bereqet. Atë sy bardhi, të shpërthej atë sy bardhi. O Kuksi, faleminderit, të shtoft Zoti Birazar.